Oh! Fest, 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 urime, urime. Urime 28 nëntori. Urime, gëzuar, Urime, shëndet. urime. Urime edhe Black Friday. Oh, edhe Black Friday t'ja. O, bo, ishin qu bijat në sabah unë e flejt. Ti kishin hi karat, e kishin hek perdet. E ti kishin hek të pijat. E ti kishin qitë flamujt. Ha, va, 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 dritorët qi. Ha, Thash, oj, motër, më nësë mërziva. Ha. Jo, vlla, qu se Black Friday vin gratë me nejt. Qysh më vin gratë me nejt për Black Friday? Ti nuk i nje, tha se femrat lyhen për femrat. Ha. Edhe femrat vin me nejt për një arsye, me kallzu kishin na dëllën për Black Friday, kena ble, a keni ble edhe ju naj sen? Po. E mi sona bë me di që keni ble, ato nxihen ngusht. Ha? Kur që do të mrenshme për burrin? Mreshme për burrin. Po që si sot apo mi po, që mi sot apo mi po se po ren, apo Po, dhe. qysh me i po? Edhe ju qelni syt për Black Friday? Ha? Ngëm që po të thëm, se po të kallëzoj ju kujtojna mas një muj unë ma thonjën, oh, kujna i ka dik nëna, kujna i ka dik nëna Black Friday. Po, po, minus, të menun që ke bli me plus. Ha? Nuk e dim, bo. A, po, e ke jetu, ha? Qysh jo, bo. Ha? Po e s'ka, kë? Qa është kjo? Qa është kjo? Jem të punu katësh. A, katër? Malo, bo, autobusat jëm blloku. Ha? Unë e kom një Opel, e kom karavan, kështu a bëden? Po? Aj, me këshyra lëll, karavani jo me boj gjenoze, bo, a bëden? E ti qysh mi bon? Katësh, bo, po transportoj. Po? Po dal të rrethi, katësh. Je dikush për lyp tresh, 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 hyp. Ja kthem ti? Na foka jem zga të zët. Ha. Po të kallzej, qëre na jem. Komuna, jëm blloku autobusat. Po. Ata të komunës po thëjnë, që ti parët, që ti parët, Që ti parët, po? Ata të qeverisë po thëjnë, ku e ki projektin se këtë zot, ku e ki projektin se këtë zot, pedente. A do më thonë, dy parët veç do të me lyp arsye, mos mi qitë parët? Jo kop diçka. Ha? Edhe, na jem, Shpesh po kopen këta, bre. I dore e kanë, apo? A i dore e kanë? Se qështu e zgotin. E? Po më dhimën këta me autobusa. Ha? Ama dhe na këmbit do të me hongër na jem. A, po, a? Po, po na jem edhe na karavona do të me hongër. Bu. Po, edhe... Një, urimin e me edhe një 28 nëntori. Urime, urime, urime. Ha? Qka? Qa më ka kujtu? Çka është? Atë kujtuet e atur t'ja Shqipni. Ha? Po? Që pa të në gjuhë shqiptor Për 100 vjetor, po. Kem të përbi me tavoline me ketë me morë. Edhe, he, he. Me po mundësi me bërë Kosovë me morë me viti. Do, mja që bija mu pajtu se mu kanë idhnu. Ha? A e dim se mu kanë idhnu? Për çka? Se unë e budallën a em. Të nguat Alfred Cakën në Shqipëri. Ha! Konspiratorin. Toka është e shesht, pastaj ne kemi hudhur një top lart dhe derisa ka ra poshtë, Izraeli, Irani, fuqitë e mëdha, lufta e tretë botërore, jëm hinë minus 10.000 kila mielli kom ble. Pse? Një dhunë bijat se s'kisha ku milion. Edhe tash bijat. Bijat po kojna keni në zonë veni, s'po kim ku me O, flet. vlo. Veç me nejnë sallon. Edhe na em, s'ko definitivisht unë e mo, po quna herët. A herët po qosh, a? A, quna 30 minuta para grus. Po. Edhe? E di që po me na. Edhe? E di se ti jem su mja qitë kësaj kofe. Se çifti ideal është Naim Abazi dhe Miria. Po. A e dim se? E. Miria ka të drejtë. Po. Po. Miria ka të drejtë nesër. Po. Pas nesër, Naimi është gabim. S'ka drejt. Drejtë e gabim, me. E unë Naim po quna 30 minuta para grujes. Pe pi mas pol një pantoprazol. Për? Sa i mas 30 minuta vra gëna, Po, dhe? Që kur quhet pi gjumi sën më han lukthen, se lukthen ma hangër, më kaze. Na i s'këm ka. Jo. Më lujta në em. Edhe, he. Që prom, prom ka dhimë, shumë krytu më ka dhimë. Pse? Rosh më prea në soj, që që shtë. Ha. O, ma kruj ke kryt. Po ta nxeshje ti një. Ha, ha. O, zot është ka prek naj me lotë që s'po full se. Ha. O, kur ma ka bo, kur si më konë nënë e kush ta ka ngjesh kryt. Thash, jëm konë single pa martu, s'm ka dhimë kurrë na e. Ah! Jemi rikthyer, kemi kaluar në një moment tjetër. Jemi në festë, jemi në festën e flamurit. Do të vijë në vazhdim një doajen i vërtetë i këngës së bukur shqipe. Për vite të tëra ia thotë bukur e me nam. Por, si duket në Odeon është vonuar. Nuk e di faji i kuj është, por është sonte këtu, zonja zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, zotëriu i nderuar, artisti Nysret Sadiku! Hajde, Nysret, mirë se erdhe. Të bërë këtu. Si je Nysret? Mirë, faleminderit. Urime edhe një herë festa e flamurit. Faleminderit, urime edhe ju dhe gjithë shqiptarëve gjithë universin ku gjinden. Ë, çka mendon, a ka ndryshu ky emocioni ynë për festën e flamurit apo njëjtë vazhdon? Unë mendoj që nuk ka ndryshu, vetëm se është rrit, edhe nëse mundem me thonë, unë jam edhe ish i burgosun politik gjatë luftës, edhe është një ndjesi ndoshta pak ma e veçantë, Për çdo herë ka qenë te shqiptarët e veçantë festa e flamurit, po mendoj që te një pjesë ashtu na ka ndodhë fati që me u përballë edhe me qenë pak ma të veçantë. Në cilin vit u burgose? 21 maj 99, 21 maj 2000 jam liru, domethonë. Krejt në fund pas kanë kapë. Ashtu. Ku të zunë? Po këtu në Prishtinë, në vendbanimin tonë, është ndoshta S'e di a është vendi tash me e përmend, po është nxonë regjistri i UÇK-së me emrat tonë fatkeqësisht tash qysh nuk e dim, po në bazë të asaj jam Se e kishe emrin aty, ë? Po, po. Mirë shumë. Po pas luftës, në ato ditët e para të lirisë, pas ke qenë në, në, në burg, po ke çfarë i tregon jetës në realitet. Po, po, Edhe pasardhësve, po, sigurisht, për vështirësitë, për kërkesën tonë, për këtë flamur, për lirinë, për Edhe sot shyqyr jemi bashkë, këndojmë po, këtu në këtë po, vend të lirë, me flamurin tonë kombëtar në Republikën e Kosovës, që ka dhe ajo flamurin e saj të cilin e nderojmë gjithmonë, sepse bashkë e bëjnë atë tanësinë shqip, shqiptare. Me këndu, ke këndu që nga mosha e hershme kështu. Ashtu, po, si zakonisht qysh është të gjithë ne që e merremi me kongët, domethonë, është diçka e, e lindun patjetër, e mandej sa mrrim me gdhend gjatë punës tonë, ashtu... E lindur është, pse e kishe po. trashëgimi? Po... Pedigre familjar, apo... Jo, kanë këndu, po jo, kështu me emra, diçka jo me emra, shko, jo, okay, po me këndu kanë këndu. Po, po, sigurisht. Vetë ke bërë ndonjë këngë ndonjëherë për flamurin? Në karrierën tane muzikore? Për flamur, kështu të veçantë jo. Po me knu pa nal. Me knu pa nal, po. Gjithmonë. Edhe atje ku e përmenda, ndoshta është, Edhe prapa grilave kur ishim, konga shqipe s'ka pushu asnjëherë. A këndoj, këndoni po, ta? Po, asnjëherë s'ka pushu konga shqipe. Po kështu, mas asaj? E, mas asaj edhe mas para asaj e mas asaj. E, e, u konë me racione ajo, a? Po. Pa u nalë. Po, ashtu. Në cilin qytet ke vujt burgun? Po, fillimisht kemi qenë këtu në Lipjan, kur na kanë marrë sa po, ishim në Kosovë, me 10 qershor, mandej na kanë çu gjithëve, 2000 e sa veta kemi qenë, domethonë, në, unë Mitrovicën e Sremit e kam vujtë shumicën, Edhe për gjykim, na çka jemi banorë të Prishtinës, simbas tyne gjykata e Prishtinës është e vendosur aty, edhe një pjesë e kem kalu aty. Edhe që aty e kryen krejt, sa dënun? Një vit. Një vit. Një vit simbas atyne, po mirë që përfundoi me aq. Përfundoi me aq. Po këndojmë sonte një këngë. Po, po ti. A sa bukur je vesh, kuqezi, edhe këtë këngë e ka bërë kush? Tekstin e kam shkru unë, vijën muzikore e kam ba unë, orkestrimin miku im edhe ju i besoj, Hysni Klinaku, që unë e përshëndes dhe ja uroj festën e flamurit edhe atij, edhe konga që e mendum për me bo për sot për ditën e flamurit, është një hero i kombit shkodran, i cili është vra në luftën e Kosovës si ushtar i UÇK-së. Është Hasan Dushaj nga Shkodra. Që nga Konispoli deri në Bajgorë, që nga Presheva e deri në Tivar. Edhe kjo është tregim shumë i bukur, që lirinë e kemi të shejtë, e kemi bashkë. Edhe e kemi fitu bashkë. E ty të lumtë goja që i këndon heroit kombëtar që vjen e lufton në Kosovë nga Shkodër Locja. Faleminderit. Kurdo që të kesh këngë, jemi marrë vesh.